Prawa zimy na kapelnie nan. Jo. Bindu po të them, ja të paguaj sa të duash. Vetëm bindu për të vërtetë. Ta hej dënimin me vdekje. Vetëm bindu. Falenderoj që ta lini. Vetëm beso se Azem Galica është traftarë. Kur? Mos lëvizni. Ja ku u takuam përsëri, zoti komandant. Erdha në emërt atyre grave dhe vajzave që vrave në atë kull. Në emërt të gjitha vajzave dhe grave tona. Në emërt të drenicës djegur. Zonjë, një lutë e më nuk një. Gjen! Me urdrin të ndu vrane u dojnë qindra njerës. Ajë të qonë malkimi e të mërë. Zonjë, Miss Delia. Mos jam me andar. Jo. Ditë për diem. Po, vërtet nuk jam nga mëndër. Miq, Kurt, si janë shokët? Na u vranë shumë, miq. Por edhe ne vranë. E vatë. Përse e vratë? I biri këti zotnije qëlloj prapa shpine mbi Azemin. Si? I ati qëllon prapa shpine popullin. Urdhri për djegjen e drenicës ishte i këti, dore ati. Zonjë, lutem unë. Urdhëro tash burgun të liroj të gjithë shokët tanë. Alo, burgu. Urdhri prerë. Të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Urdhër nga lartë të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Zonjë, tani ju lutem të më falë dhe jetën. Ty të ka dënuar Kosova, pritë e malkimin e popullit, gjela! Zem Galicës! Visi unë që që vitës, ohej! Aje bërë, mirë se vjetë. Jeder. A pret dasmorë, a Zem Galicës? Bojrum, bojrum. Konaku jynë ka nevoj për dasmorë si ju. Nga shkupje nishi po vinu shtarët e Serbit. Është mushur gryka e Zveçanit edhe pusha e Kosovës. Plot 10.000 ushtarë. Edhe nga Serbia po vinë ushtarë tjerë. E ata nuk vinë me marrë nuse, por jetën tonë, lirinë tonë. Nga ana tjetër, kralë Aleksandri bashkë me pashishin po dunë të kthejnë prapa me zogun Tiranë. Tërë lumin e kralisë kanë ledhur me vete. Ne duhet të pengojmë këtë plan tyre, duhet të animojmë qeverinë e Panolit. Shuna Parositë dhe Hasan Prishtina e Bajram Surri. Gati, jemi gati me vdek, Azem Galicë. Nga qastin qast, pritet filloj sulmi tyre. Fort po na bin qaf. Por s'kan ç'na bëjn. Për ne s'ka mort. Sepse për Kosovën nuk ka mort kur. Hajt pra, në Prishti ka me bura. Azem. Pa shota. Po nesa e saj dhe mu po më bën merak, por nuk kemi kohë me pritë. Edhe unë bën e gabim gjelash me shku. Gabove, dhe ajo gaboj qysh kur e nisi ato. Ajo u shtyr nga gjaku i Kosovës, nga gjaku i Drenicës. Gjaku i Drenicës dhe i marë Kosovës nga shtyn të hidhemi në sulme të fitojmë. Po mirë në shote Galica! Ja, erdhe. Mirë se ju gjej, Trima. Mirë se gjej, Trima. Gjallë je o shotë. Po pse kushta se kam vdek? Ka bove shotë. Ma bëj halalaze. Mora hak për ato gra e vajza që na i vranë në atë ku. Mora hak për nën sherifen. Për djalin, aze. Djalin? A ishte burë? Nuk arriti të bëhe burë. A ishte burë edhe burët nuk qahen. Troni vetë, pa djepi nuk mungën.
Vlezër keni falë nga naçalniku i Mitrovicës. A morri hem grop? Bash me kryetagun e obrijes më të kurë. A i vladan besëmi qëpër? A i vladan besëmi i prindë të shi asaj ushtrije kundër nesh. O, Zem Galica. A do në miqë, Zem Galica. Në shpinë ti, kur kush nuk ka shmiko, miqdelia. Bujro. A ku je, more, miqdelia? Të dinim në burg. Prej Mitrovicës bashku po vim. Fille prej zyres naçalnikut. A i shoda mi zili duart. Edhe ti pranove, a? E, mos prano po deshe. A Zem, ma bëj halal he bur. Mos se tu e tjalo, miq. A i shoda disina ndau, e po kjo shod po na bashkon. Vetëm armiku nuk mund në ndaj. Hejtë të lumë në goje. Hajtë pra trima, në për istikame. Hajde, luft, hajde! Posu më në Zem Galica. E një ambi kalë. Ja dhe data shokë. Edhe mi qëtë një po je pushtërinë. Mark Milan, o Mark Milica. Jam Kosova e tërë në Plisa. Në Plisa në njërë nanë, derë më derë po shkoj me gjavë. Derë më derë, shpi më shpi. Në të kulla kush ka hi. Zhullë se i mani me kapakli, flakë kuqe e ty më kësi. E u flumë bushka Zem Galica. Qëka ndonë? Një grup luftarësh po njitëm për këtu me vikë. Dikush është plagosur. Zem, mos e thuj këtë fjalë. Ku janë shokët, shot? Këtu jemi, Zem, të gjithë. Miq. Bek. Këtu duhet u kemë pranë si gjithmonë. Tokë si gishtat një dore. A Zem. Qo e krytë, shot? Të vdesim për Kosovën është si të lindim prapë. O tokë e dhimjes dhe krenaris. Tokë e gatuar me gjak. Trima rritë që gjithmonë. Ti se duran të të huinë. Ma jep një pikuje. Shot. Trupin të ma jëni në fundin asaj shpele. Që kur të mos më gjej armiku. Në kyshkan. Nuk dua lot. Shkëmbi për lotën, Azeb. Jo, ne. Vazhdoj luftën shot. Masu taj kur nga trimat. Një shqipe po fluturon. Kra e forës gjithmonë, o shqipja jonë. Azen! Azen Galica, nuk
mund të arritë të japas një pik uj. Mi falë një vlejzër këto pika lotë. Mos ma merë një përse më rëtë pësi. Azem. Azem, oh. Përgjigjume dhe një herë e bukri dheut. Qysh më ndamë kështu. Apo je i zemruar se po lotoj? Ja. Po i fshi lotët. Po jo. Piko ka vetë shkambi. Po qanë Kosova për ty a zemë. Fushë. Mali. Bjeshka. Po unë a zemë mo. Si mund dhe mo. Beteja po vazhdojmë. E dëgjoj zërin tënë. I dëgjoj trima duke thiru, o, pritë a zemë Galicën, o, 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 zemë, o. Shot, boj e fort, në je për dhe neve zemë. A zemi nuk ka vdekur. Kusha fakte? A, shot, si e lidhëm besë. Po, vlazë. Bes. Shot. Nëse në lejon tash. Galica! Ku është Azem Galica? Nuk është këtu. Ka zbritur në Drenic. Po ne prej Drenicet po vim. Pse e le Betejën? Azemi po në preqë. E du më Azem Galica në gjallat dhek. Po t'jo shot, qëfar ke kështu? Vlezër. Azemi në la. Armiku të mos e dikte. Mos i lëm grykte në zetat pushkve të naftohen trima. Na priu, shot. Hajt pra trima, na priste mara. O, priste a zem Galicën, o!